The panel, pursuant to Articles 43 and 44 of the law and Rules 158, 159 and 163 of the rules, finds you, Mr. Peter Shala, guilty. Vomat e specializuara të Hagës e kanë shpallur fajtor Pjetër Shalën dhe e kanë dënuar me dënim të njësuar me burg prej 18 vitesh, ku do t'i llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim. Sipas kësaj gjykate, Shala është gjetur fajtor për ndalim arbitrar, torturë dhe vrasje të paligjshme, derisa është liruar nga akuza për trajtim mizor sipas vendimit të gjykatës, vendim ky i cili po shqetëson qytetarët. Ata thonë se këto janë të papranueshme dhe se shtetasit tan duhet të jenë të lirë. Që jam me shpëtu, lufta ka qenë shumë e poster për me mbrojt vendin ton, se s'kem ku shkojmë përveç adheu ton. Edhe tash këta, me marë më gjëku, basi më gjëku kriminell që kanë bu këtu, basë okra, di se ku shë boni, e ka bo Serbia. E tash kësi vendimi, po ba mërë mene a mua dhe isan që këta ton kanë gabu që e miratun e këtë gjëkatën speciale. Ta kundut kategorisht, se Serbien shumë njën ka, si më thonë, njën ka favorizojnë, pi përkëdhelin, shumë se në o ka bënë, na pi hojmë. Na jemi viktim, aj agresore pi bënë vetën viktim, kurse na jemi keqë, jemi agresore. Jo më agresore me mbrojtë progën e shpisë. Ashtë vendim jo i drejtë, jo i mirë, jo legjitim. Një njëri, ose një shoqëni, ose një shtetë që mbrojnë popullën e vetë, fëmijën e vetë, prindët e vetë, edhe dënohet, kjo për mua është diçka pa logjikë. Nuk duhet të marrë që vendime. Gjykata është shumë diqysh labile, nuk po gjykon fort drejt. Prandaj duhet të marrë vendim tjetër, sepse ajo është luftëtar i lirisë, i Kosovës. Ky nuk ka vendim i mirë, jo për Pjetër Shalën, për kur një heqë, ka e në atje. A di shka tjetër, s'kina në fuqi, me shpërmbon këtë gjykatë. A e di shka tjetër, pro Pjetër Shalën a konë luftetari u qëkës, mas po e konë në Bosnje, në Kroaci, në Kosovë. A konë luftetar i drejtë. Jo veç pjetër, për gjithë në në nështu, po di shka tjetër, si sa të në pyjtë dykush njëve. Edhe kja është e pa drejtë. Të tjerë qytetarë thanë se duhet marrë masa që të zhbëhet kjo gjykatë.